Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Vëllezër të nderuar dhe të respektuar, ju dërgoj selam nga Mika e bekuar, nga Çabi e bekuar, për gjithë shokët e mi, dashamirët e mi, miqtë e mi, për gjithë shokët që më kanë thonë bëj dua për mu. Inshallah ata që nuk kanë fëmijë, ja Rab, inshallah Allahu ju gëzon me fëmijë. Ata që janë sëmur, ja Allah shëroj. Dhe ata që janë të pauzun, ja Rab, inshallah Allahu ju ulëzon. Inshallah dhe në Zotë i sa ma shpejt ju shohë në këto në Mekën e Bekuar. Oba Allahu në madhë, pasha Allahu në madhë, kom orë sot, në orën 4 me gjesë edhe krejt gjumë në kahup. Vallahu në veç po shkon, veç është të shku kua e qefi po rritët edhe ma shumë, madhë ma shumë për Mekën e Bekuar. Inshallah veni sa ma shpejt, Allah ju rujt, ju qëj selam, nga Çabi e bekuar gjithë dhe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kështu është turma në Mekë? Si kanë? Edhe kjo nuk është, do më thonë, mrena Mekë, po është jashtë Mekës, subhanallah. Allahu ja u mëncuf gjithë dhe me ardhë, qërës farë bukurie, subhanallah. Qërën ardhë? Me haula vala, qëtë e lëpë. Qëtë e kje sahatin? Çfarë do të bëj këtu? Çe çe nalt. Ai çka sa ti? Sa ti nalt po smuj na me pa. Çfarë është fort çfarë bukurie? Sa ti bi bosh ta ti. Selam aleikum, rahmetullah ve berekatuhu. Jemi në Mekën e Bekuar, afër Çabës. Alhamdulillah që na ka mundsuar Zoti me anë këtë vetë shejt. Shpresoj që inshallah me emrin e Allahut që mundson Zoti edhe ju më ardh. Knasi më të madhe nuk ka ja vlen. Pasi një aksë dynjajës nuk ka kur gjë hiç. Më rëndsi me kënaqë Allahun e më kanë kënaqë Allahu me neve në ditën e gjykimit. Allahu ju shpërblet. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jena në Mekën e Bekuar, që shpesheni nuk ka knatësi më të madhe se këto. Inshallah Allahu ja mundson juve me orë gjithë këto. Vallahun ja vlen çdo cent, çdo euro me të bu me orë këto, edhe me ndje knatësin, me forcu imanin e juve. Inshallah ju shok kreve këto. Inshallah çdo edhe thmin më të vogë, inshallah ju shok këto. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
حبيبي شو بتضغط؟ الحمد لله نو شو كيف يا بلي كما شو مدى باورة برسا الحمد لله جامین امریکا است، جامین آماده، جامی اتیت از گابون است. Thank you.
قبري شو اسلام هذا ما غندريش مين هذا اوه ماي جاد عايز هذا ايش كان ايش كان بصوت ايه برصوبنا هذا الشمس يابا برنامج هو الحمد لله ايش كان تكتب بت ان شاء الله اتم مسكين دي دي فن دوين شوتو هو صح صح الحمد لله الحمد لله الحمد لله الحمد لله أنا كمان برام تونا ميكا هذا الحمد لله ما منسى الله مكري عمرا بعد بس شو مش ترسيبة هذا ما منسى الله من بطرة تواخر هذا الحمد لله الحمد لله يا الله خليني بتقوم بدوتي يا رب سواء من صلى يا الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله نعمل سيء الله ونكري أهل الزمان رسمي وقازو بساش ديشكا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يمين يكون عقشامي رمضان نميك نبي كوار نبي سونية السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كتيم تجميع عائشس رضي الله عنه بوين بتو دمغاني فالم ديورة جوتة نفيل نعمس دفار زوين برمغونيتي إن شاء الله لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك
إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. Thank you.
بركاته. وي نعم زين. عم يقالزو. منيو 3 متر او 4 شومس. عم يقالزو كينا. كونزا. داشتم میخالزو چه کنش کیس هم داغلت چه که بلار که میش خودم امار پر گروم چکا خود دیانه از در راو دسنه چه؟ اونه کمیت با سانداله Kemi ardh këtu me vizitu shpinë Allahut për mi thonë Zotit o Zot bana musliman nuk guxon ti mas shpijës Allahut kur e ke vizitu mu kthi te shpija çaj musliman çka i ka ti e ke pa madhështinë e Zotit ti e ke pa se Allahu që tu njerëz ti ka mbledh jo çapja aty s'ka kur gjak gurz janë ato është një perde elshume edhe katër mure kush i ka mbledh këto njerëz Allahu xhele xhelalu nëse kthehesh i njëjti Zemra jo të së shdiku heq Për këtë asyje du të më këthi na ma musliman se sa kena arë Na du të më këthi ma të dëvoqëm se sa kena arë Na du të më këthi me gibet ma pak se sa kena arë Na du të më këthi ma të dëvoqëm na ma se sa e na konë me herët Pse a e pave sa njerëzi falen me tije E ti se ti Kur ti këthesh ka kibla piqës dunjajës A e pave sa njerëzi falen me tije Për këtë asyje për nga meri jonë sallallahu aleyhi sallem Kur i pa sahabët se u shqetsun pak Se na numëri vogël që po falmi kur ka një sefte Qka tha për nga meri aleyhi sallallahu aleyhi sallam Bavallaj ka në qil Gjdo plan shka eksiston O e musht me melache Njani rrinë rëku Njani rrinë sejzde Njani i ban Allahut qiyam Për qëfar asyje Përse ka ka dhur këta për nga sallam Për me ka se si e vet Kur të falësh në përgjamia të na Kur të bashkë të ibadet, nështë ta duke të vetja që i e pak, po kujtoje këtë numrin e madhë këtu, këtë një ibadetin atë e bo, kur të e falë drejken, këtë një drejken atë e falë, po këtë asyje nuk je vetë, po me madhër se Allah është me neve. Andaj duhet të kuptojmë se na kena arë këtu me bo umre për mu bo ma musliman, për mu bo ma musliman. Kanë thonë djetarët, gjdo sen që ka njëri e shë, ndikohet, kur shë deti, ndikohet, kur njën parfem të mirë ndikohet, kur njën erë të keqe gërditët, kur hapë buk të mirë ndikohet, kur hapë buk të keqe ndikohet ka e keqja, kur rrim me njëri të mirë ndikohesh, të ndrejsh ditën, kur një me njëri të keqe të aprish ditën, kanë dhënë djetarët, e qish mundët njëri me njëtë në shpitë Allahut edhe mos më ndikohet, edhe mos më bo ma i mirë, për këtë asyje njëri ju këtë kthejet në shtëpinë e vetë, pasi që e ka vizitu shtëpinë Allah, duhet me shfaq këtë ndikim, që njëzit me thonë, shiko që ki njëri s'ka në moqaj, ki pa ndru shumë, pas ka pa diqka, a e këni pa njëri kur shetë diqka trishtushme, së në vend veti, i thonë plot për njëzve viktimat luftës, pse shka s'ka pa aj, së në vend mund veti, për këtë asyje na kur të kthejemi prej këtu, duhet njës me e pa të na po ti mas pari të vetja me thonë, o Zot, unë e kam shpitritu shpinën tane unë nuk jam moj njëti për këtë asyje tha për nga mbira alai salatu e selam Ibrahimi alai salatu e selam tha Rabbena wa gjallna muslimejn i lek tha o Zot, në ban neve di musliman në ban neve di musliman wa min dhurrijetina ummet e muslimet e lek tha o Zot, dhe ketë pasarzit e mi bani musliman qka e musliman të nështruar ndaj teje Pasaj që ka tha Ibrahim a.s. Tha Rabbena Vë erina mena si kena Tha o Zot kalzona qysh me të adhuru ti Kalzona qysh me të adhuru E prej adhurime të ndëruar që matli cila Ihrami që ka e veshëm Në umre E që ka ihrami Gjuna rabi ihram është privim Me të bo haram Urcija e ihrami cila E pse e veshëm ihram Pse nuk shkum na Me tesha që ka erdhëm Për me të kalzu Allah, këtu, e ku do të që t'jesh, unë e kalzoj që shjetë urt, jo ti.
qështu unë du mu vesh, qështu ki mu vesh. Unë qësht po të kalzoj, jo qësht du ti. Për këta syje mas ihramit, urësia e umrës dhe haqit cila a, që ti t'jesh robi Zotit. Për këta syje, minjerë mas i e krynë Allahus shtëpin, ajetet e vargjeve, Kur'an, që e ka ndërtu qabën Ibrahimi, ka bo dua mu kanë musliman, pas e ka të në Rabbena vë ba'fihim rësulen, o Allah qoja u një pengamber dhe ka që Muhammed a.s. pas e që ka të në, wa me jërgavu ammillet i Ibrahime illa men sefje nefse. Kushdo që e le milletin Ibrahimit, aja nuk ka me men të manë. A lijet që kjo fej, për çka lijet që kjo fej? Cilla në dunja mundet më kanë më e mirë se Islami? Çka mundet më kanë më e shishme se Islami? Krejt njerëz që i kanë provu, krejt çka thonë, s'ka me adhurimin e Zotit, s'ka me qabën e Allahut, s'ka me haxhin ndaj Allahut, s'ka me umrën ndaj Allahut, s'ka me namazin që i bota Allahu subhanahu wa taala. Për këtë arsye ihram çdo më thon, o Zot, ti fol. Qoftë edhe kimët s'kam i prek nëse ti ki vendos. E mirë, a na ka hije na kimët mos mi prek pas ku thojë Zoti? E mos anena me prek do trunga trash gjunave. A na ka hije na mi hek qimët për hir të Zotit Xhelel Xhelalu, e pasaj mos mujt mi hek do haram e pi vetit. Mos me mujt me ndalu shikimin haram, hajën haram, të folurit haram. Për këtë arsye sa herë që të shkoje dëshira dhe egoja me bo gjuna, çka? Thuj unë edhe kimët si pa ta prek për hir të Zotit. A nuk ban që unë më kanë robi Allahut edhe në halal edhe në haram? Zoti ka thonë lejohet, lejohet. Ka thonë nuk lejohet, nuk lejohet. Unë jam robi Zotit, na kena ardhë që tu mu bo robi Zotit. E lusim Allahun që Allahut na ban musliman që çdo Zoti, jo që çdojnë ana. Na ban Allahu që ta dojnë në shtëpinë e Zotit. Na ban Allahu Xhelel Xhelaluhu që këto vepra që e kemi bërë për hir të Zotit, Allahu ti ban kabull pi neve. Pejgambert për me përhap këtë fe, e kanë lënë edhe familjen e vet, edhe evladin e vet. E ka nu thikën Ibrahimit të djalli vet, për çfarë? Që njerëzit me mësu fen Allahu subhanahu wa taala. Për këtë arsye, gjëja kryesore që na mësojnë ato cila sakrifica e pejgamberëve. Pejgamberët kanë jetë rahat. Pejgamberët kanë bërë shumë sakrificë, shumë mund, shumë përpjekje për çfarë? Që ne sot më ardh me njohë Zotin dhe me njohë pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Të ndëruar xhamali, gjëja më e madhe që njeriu e njeh këtë dunjë cila është Allahu xhelel xhelalu. Andaj, letishtojna një uritë tona për Zotin. Ta dim kush është Rahman, kush është Rahim, kush është Tawwab, kush është Sami', kush është El-Basir, kush është Dhul Arshil Mejid, ai që liri në mbi arshin e vetë maj madhi Zotë subhanahu wa ta'ala. Këtë janë disa prej fjallëve të shkurta që kanë përmendë djetarët në komentin e këtyre tri ajeteve të surës El-Baqara që kanë të bojnë me tërtimin e qabës edhe me disa prej ceremonive të haqit edhe të umrës, e konkretisht në umrës. E na e lusim Zotin e madhë që Allah umrën që e kemi bo Allah të banë kabul për neve. E lusim Zotin e madhë Xhelel Xhelaluhu që Allah të na mësën Kur'anin familartë. Na mëson fjalët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Elusim Allahun që Allah evlat të tonë të ruan prej sherrit, të t'i ban Allah evlat të hajrit. Elusim Allahun xhelel xhelal që Zoti jon te bareke ve teala t'i kënaq sytë tonë gjithmonë duke bëu tawaf në shtëpinë e Zotit subhanahu ve teala. Elusim Allahun xhelel xhelalu që Allah te bareke ve teala na ban prej ndjekësve të njeriu më të mirë fir tokës Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Elusim Zotin e madh xhelel xhelalu që çdo kusur, çdo gabim, çdo lëshim që është bërë gjatë këtyre ceremonive Allah na i fal prej neve. Elusim Zotin e madh që Allahu na ban prej banorëve të xhenetit, edhe ti largon qafat tona prej zjarrit të xhenemit. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Walhamdulillahi rabbil alamin.